Sa herë keni dëgjuar shprehjen se çdo njeri është unik në mënyrën e tij? Por disa njerëz nuk janë thjesht unik, ata janë krejtësisht të pazakontë. Për shkak të karakteristikave që ata kanë, thjesht nuk mund të kalojnë pa u vënë re. Disa prej tyre janë bërë edhe të famshëm në të gjithë botën. Macy Currin. Nëse ka një njeri që mund t'i shikojë të tjerët nga lart, ajo është Macy. 17 vjeçarja nga Texasi u rrit në 208 cm, por nuk është gjatësia ajo që e bëri pjesë të librit të rekordeve Guinness. Janë këmbët. Macy ka këmbët jashtëzakonisht të gjata. Gjatësia e këmbës së majtë është 135.3 cm dhe gjatësia e këmbës së djathtë është 134.3 cm. Këmbët e secilit prej nesh kanë gjatësi të ndryshme, prandaj mos u çuditni për të. Deri tani askush nuk ka arritur ta thyejë rekordin e saj. Këmbët e kësaj vajze përbëjnë pothuajse 60% të trupit të saj. Sigurisht që me një gjatësi të tillë dhe me këmbë të tilla vijnë edhe probleme të ndryshme. Mund të jetë e vështirë për të kalojë përmes disa dyerve, të futet në makinë apo të gjejë rrobat e duhura. Megjithatë, këmbët e saj të gjata i japin Macyt edhe disa avantazhe, sidomos kur bëhet fjalë për të luajtur volejboll. Ajo gjithashtu planifikon të shkojë në universitet në Mbretërinë e Bashkuar dhe të kthehet në librin e rekordeve Guinness si modelja profesioniste me këmbët më të gjata në botë. I urojmë asaj fat të mbar. Su Naining. Shumë njerëz e konsiderojnë një bel të hollë një kriter të domosdoshëm për një trup të bukur. Për të arritur parametrat e duhur, njerëzit shpikën korset. E gjithashtu mësuan të heqin brinjët me operacione. Por kjo banore e Myanmar duket se ja del mban shumë mirë pa përdorur asnjë formë mashtrimi. Beli i saj është vetëm 34.7 cm dhe është pak më i madh se ç'duhet për të bërë pjesë e librit të rekordeve Guinness. Në të njëjtën kohë është gjysma e asaj çfarë konsiderohet standarde. A keni dëgjuar për trupin në formën e orës me rër? Su duket krejtësisht ashtu, pa egzageruar. Vajza shpesh shpërndan foto të trupit të saj të pazakontë në Instagram, dhe sigurisht që shumë njerëz nuk e besojnë. Disa thonë se ajo përdor Photoshop, të tjerë thonë se ka kryer operacione dhe mban veshur vazhdimisht një korse. Naing këmbgul se beli i saj holl është rezultat gjenetik. Barbie. Valeria Lucianova ka gjithashtu një bel mjaft të hollë, vetëm 47 cm. Valeria ndjek një dietë strikte, stërvitet rregullisht, bën make-up intensiv çdo ditë dhe gjithmonë vendos lente kontakti me ngjyra. Për të dukur më shumë si Barbie, ajo hoqi brinjët e poshtme, rriti masën e gjoksit dhe ndryshoi linjat e fytyrës. Megjithatë, ajo e mohon të ketë pasur ndërhyrje nga një kirurg plastik. Përveç se duket si një kukull, edhe jeta e Valerias është e tillë. Ajo u martua me një burr të pasur, por bota e saj është ndryshe nga ajo e Barbit. Burri i saj udhton shumë dhe jep leksione në ezotericizëm. Ndërsa Valeria vet thotë se shpirti i saj largohet nga trupi dhe kalon në planin astral për të bërë zbulime në botën e shpirtrave. Mandy Sellers. Mandy Sellers nuk ka probleme me të qenit mbi peshë. Trupi i saj i sipër peshon vetëm 38 kg, por pjesa tjetër e trupit peshon 95 kg. Si është kjo e mundur? Mandy lindi me një sëmundje të rrallë gjenetike që çon në rritje të pakontrolluar të indeve organike. Kjo sëmundje prek vetëm 120 njerëz në planet. Mandy ka pasur këmbë shumë të mëdha që kur ishte fëmijë dhe çdo vit këmbët e saj rriteshin gjithnjë më të mëdha. Në moshën 19 vjeçare ajo përdorte paterica kur ndihej mirë dhe karrige me rrota në ditët më të vështira. Megjithatë, Mandy nuk dorëzohet. Ajo ja del mban shumë mirë me punët e shtëpisë, të ngarit e makinës, madje ka dhe një diplomë bachelor në psikologji. Nilansha Patle. Flokët e Nilansha Patle janë të gjata plot 187.96 cm. Janë flokët më të gjatë në botë sipas librit të rekordeve Guinness. Flokët e saj janë aq të gjatë sa që ajo thjesht nuk mund t'i menaxhojë dot e vetme. Mamaja e saj e ndihmon atë për t'i larë, më pas Nilan bën një maskë për flokët e saj. Në total i duhen rreth 2 orë në ditë mirëmbajtje për flokët e saj. Ajo nuk shkon në sallon bukurie. 11 vjet më parë ajo pati një prerje flokësh të tmerrshme. Dhe që atëherë ajo nuk u beson më.
Lauren Wesser. Për shkak të një infektimi bakterial, Lauren Wesser humbi të dyja këmbët, por i zëvendësoi ato me proteza prej ari. Ajo nuk ndihet as pak në siklet për to, duke i ekspozuar këmbët e saj të arta sa herë që i jepet mundësia teksa vrapon, shëtit apo merr pjesë në sete fotografike. Lauren kishte eksperiencë të mëparshme në modeling, por pas operacionit ajo mendoi se kishte marrë fund. Ajo filloi të ndihej në depresion dhe nuk donte të dilte nga shtëpia, por më pas arriti të mblidhte veten. Lauren, pasi porositi protezat e arta, filloi të merrej me sport sërish dhe ju kthye sërish modelingut. Sot ajo pozon për Vogue, merr pjesë në shfaqje mode dhe intervista për revistat më të njohura në planet. Zion Clark. Zion lindi pa këmbë, megjithatë u bë një luftar i shkëlqyer. Ky djalë lufton me atlet profesionist dhe arrin të dalë në krye. Historia e Zion është historia e një heroi të vërtet. Kur ai lindi pa këmbë, prindrit e tij e braktisën atë. Ai jetoi në streha të ndryshme dhe kaloi nga një familje në tjetrën, duke mos u munduar të gjente një vend për veten e tij në jetë. Një ditë, një trajner në shkollë e ftoi Zion të provonte veten në mundje. Zion filloi të stërvitej dhe ai po ecte mirë. E për më tepër atij po i pëlqente. Pasi kaloi orë të tëra në palestër për ditë me radhë, Zion i ktheu krahët e tij në armë. Kjo nuk është e gjitha. Zion u bë kampion në garat me karrige me rrota. Ka një pasion për muzikën dhe shkoi në universitet. Duke parë rrjedhën që jeta e tij ndoqi, me siguri prindrit e tij nuk ndihen krenar që e braktisën Zion që në vegjëli. Deepak Jangra. Deepak Jangra ka një rezistencë mahnitse ndaj elektricitetit. Ai mund të durojë me lehtësi një goditje elektrike prej 110 voltësh, pa ndier as pak dhimbje. Deepak i zbuloi aftësitë e tij mahnitse aksidentalisht. Ndërsa po riparonte një ngrose, ai preku aksidentalisht telat përçues dhe asgjë nuk ndodhi. Deepak e përsëriti eksperimentin me një televizor, pompë ujë, sharrë elektrike, madje edhe u ngjit në një shtyllë elektrike. Ai doli krejtësisht i palënduar, gjë që tronditi banorët lokal. Tani Deepak mund të durojë voltazh të mjaftueshëm sa për të furnizuar 500 shtëpi me energji elektrike. Doktorët nuk ja kanë iden se pse ai ka këto aftësi të pabesueshme. Deepak i konsideron ato një dhuratë nga Zoti. Tiffany Giggle. Tiffany Giggle referohet si një person me aftësi të kufizuara. Megjithatë, mundësitë e saj duken të pafundme. Tiffany vuan nga sindroma Charcot-Levinson, një gjendje ku vertebrat dhe brinjët nuk zhvillohen siç duhet. Tiffany është 33 vjeçe, por vetëm 119 cm e gjatë. Shtylla kurrizore e Tiffany ka formën e shkronjës C dhe organet e saj janë të ngjeshura. Doktorët menduan se ajo do të ishte detyruar të qëndronte në një karrige me rrota për gjithë jetën. Por ajo jo vetëm që ecën, por edhe kërcen. Që në moshën 5 vjeçare, Tiffany ka praktikuar balet. Ajo ka muskuj të fortë, ligamente fleksibël dhe është shumë e fortë. Tiffany studioi balet klasik, por është shumë e dhënë pas kërcimit indian dhe atij modern. Ajo performon në disa nga skenat më të rëndësishme të kërcimit në New York. Victoria Wright. Victoria Wright ishte vetëm 4 vjeç kur fytyra dhe më pas jeta e saj ndryshoi përgjithmonë. Një sëmundje e rrallë gjenetike, të cilën vetëm 200 njerëz në botë e kanë, deformoi pjesën e poshtme të fytyrës së saj. Nuk ishte e lehtë të rritej me një pamje aq të pazakontë. Jo vetëm fëmijët, por edhe të rriturit reaguan ndaj pamjes së Victorias. Në adoleshencë, sëmundja u bë edhe më keq. Ajo kishte dhimbje të vazhdueshme në sy, në kokë e në sinuse. Victoria arriti të bënte të pamundurën. Jo vetëm që ajo nuk u shqetësua për reagimet e të tjerëve, por ajo ja doli ta donte veten. Dhe kjo nuk është një metaforë. Kur asaj u ofrua të kryente një operacion për të reduktuar nofullun e saj, ajo tha jo. Ajo tha se është mësuar me mënyrën se si duket, dhe se është mjaft e kënaqur me fytyrën që ka. Pamja e saj e pazakontë vetëm e ka bërë atë më të fortë.